Deputetja e partiz demokratike të Kosovës, Ganimete Mosliu, e ka lëshuar seancën e kuvendit Kosovës për shkak të mungesës së ministrave. Ajo shprejur se ka pytje për ministrat Libor Naliu dhe Gjelal Sveshla, cilët nuk ishin të praneshëm, teksa tha se e konsideron të pakoptim dhe të pa drejtë e më të tjeshëm në seancë. E ka më një pytje për ministrin Gjelal Sveshla me datën 5. 2023, sot jemi në një djetor dhe aj nuk vjen të përgjigjet. Për fakti që unë kam pyetje parlamentare sëtë për Libor Naliun dhe Gjelal Sveqën dhe asë sot ata nuk janë këtu, nuk i di pse javlen një të rrimë këtu në këtë seancë, ma. Po hoj, ajo të kështuar se ose duhet koordinim e kabinetin qeveritar që ta kryin obligimin dhe i kuvendit dhe qytetarëve të Kosovës ose të mos tiren fare seancat.